Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj, do të vim tani tek ju me një histori shumë të dhimbshme. Lotët e një nëne, pas vdekjes së djalit për një periudhë, mos pajtimi i saj me realitetin, trishtimi që ajo kaloi, e sollën djalin një natë në ëndër dhe ajo ëndër ja ndryshoi nënës jetën krejtësisht. Ka momente në jetë që lën plagë të pashërueshme. Plagë që nuk mbyllen kur e asnjëherë. Edhe kur koha kalon e bota ndryshon. Dhimbja ime filloi atë ditë kur humba dritën e syve të mi. Djalin tim të vetëm. Ishte zemra ime, ishte shpresa ime, ishte arsyeja përse unë merrja frymë çdo mëngjes. Ai ishte rritja ime, forca ime, ëndra ime që ecën mbi tokë. Dhe kur iku, mu duk se gjithçka tjetër u fik bashkë me ta. Unë e mbaj mend si tani çastin kur më thanë se ai nuk jeton më. Toka mu duk sikur u hap nën këmbët e mia. Zëri mu shua. Lotët nuk kishin fund. S'kishte ngushëllim, s'kishte fjalë që të më lehtësonte. Thjesht e ndjeva një boshllëk të madh, një errësirë që mi mbylli të gjitha dritaret e shpirtit. Kisha vetëm një fëmijë, djalin tim, dhe tani nuk kisha më asnjë gjë. Ditët që erdhën më pas ishin të rënda siguri. Çdo mëngjes se zgjohem me shpresën e kotë se do ta dëgjoj zërin e tij. Hapat e tij nëpër shtëpi buzëqeshjen që më ndriçonte botën. Por shtëpia është e zbrazur. Dhoma e tij është e heshtur. Karigja ku ulej qëndron bosh edhe boshësi, ajo boshësia më përpiq çdo ditë. Çdo natë unë e mbyll me lotë, edhe në çdo natë shpirti im e thret. Biri im, ku je? Pse më le vetëm? Dhe një natë, ndërsa lotët më rrithnin pa pushim, më erdhi në ëndër. Ishte i njëjti djalë që unë kisha mbajtur në krah. I njëjti që e kam parë të rritet. Kishte një ndriçim rreth vetes, si një dritë që nuk e kisha parë kur më parë. Më pa me sy të qeshur e më tha me një zë të butë që më shpoi zemrën. Nën, mos qaj më. Lotët e tu më rëndojnë shpirtin. Unë jam mirë. Ti më mban gjallë me kujtimin, por mos më mbaj të lidhur me vajin tënd. Unë nuk ndaloja dot. E përqafova me lotë edhe pse e dija që nuk ishte i vërtet. Ishte vetëm ëndër. E qava, e putha edhe i thash: Biri im, ti ishe drita ime, zemra ime është shkrump. Si të jetoj pa ti, si të shoh diellin pa ty? Ai buzëqeshi përsëri edhe më tha: Nën, unë nuk jam larg. Jam me ty në çdo frymëmarrje, në çdo kujtim. Mos më kërko në tokë, sepse jam lart në dritë. Dhe unë dua që ti t'jetosh, jo të shuash veten me lotë. U zgjova e tronditur, dhoma ishte bosh, por fjala e tij më ri ende në vesh. Mos qaj më se më rëndon shpirtin, dhe që atëherë çdo herë që lotët më vinë, e kujtoj atë zë. Por a është e mundur për një nënë të ndalë së qarit? A është e mundur që të mbyllësh zemrën që digjet? Jeta ime ka marrë një tjetër kuptim. Çdo ditë është një betejë me zëdhimbjes dhe kujtimit. Kur dal jashtë shoh djemë të rinj, të tjerë, që qeshin, që ecin krah nënave të tyre. Zemra më shpon e them me vete. Edhe unë duhej ta kisha djalin tim këtu. Por pastaj kujtoj atë ëndër. Kujtoj fjalën e tij dhe e di që
ai nuk do të donte ta shihte nënën e vet të thyer. Shpesh shkoj tek vari i tij. Ulem pranë, i flas si të ishte aty. I tregoj për ditën time, për dhimbjen time. E prek gurin e ftohtë dhe ndjej sikur po prek dorën e tij. Atje qaj sepse e di që vetëm ai më dëgjon. Era më sjell një ndjesi sikur më përkëdhel fytyrën. Si dorë e tij e butë dhe ndonjëherë në atë heshtje më duket se e dëgjoj përsëri duke më thënë: mos qaj nën. Por zemra ime nuk dëgjon, zemra ime është plak. Është një plak që nuk shërohet kur, sepse një nën kur nuk e haron fëmijën e saj. E vetmja gjë që më mban në këmbë është dashuria që kisha për të. Dhe kujtimi i tij. Ai jeton në çdo frymëmarrje timen, jeton në sytë e mi kur shoh dritën e diellit, sepse dielli më kujton buzëqeshjen e tij. Jeton në erën e lehtë të mëngjesit, sepse era më kujton frymën e tij të ngrohtë. Jeton në çdo yll të natës, sepse dritat e qiellit më duken sikur janë sytë e tij që më vështrojnë nga lart. Ky është rrëfimi im i dhimbshëm. Jeta ime është ndarë më dysh, para ti dhe pas ti. Dhe tani unë eci me gjysmën e zemrës, me një shpirt të thyer duke mbajtur gjallë kujtimin e tij. Sepse edhe pse ai iku, dashuria ime për të nuk do të shuhet kurrë. Ajo dashuri është përjetësia ime, dhe ndoshta kur të vi dita ime, do të bashkohem përsëri me djalin tim, në atë dritë që e pash në ëndër. Deri atëherë do të jetoj me dhimbjen time, me kujtimin e tij dhe me shpresën se ai është atje lart, i qeshur, i lumtur, duke më parë dhe duke më thënë: nën, unë jam mirë, mos qaj më. Ky është rrëfimi i kësaj nëne, e cila me lot në sy ka vendosur që ditën e sotme të ndaj trishtimin e saj, të ndaj dhimbjen e saj. Një apel për të gjitha nënat që kanë humbur fëmijët e tyre: loti nuk është ndim për ato. Ndima për to është kujtimi i momenteve të bukura të tyre, gëzimi që kanë kaluar, dashuria që u keni dhënë dhe kënaqësia shpirtërore. Kur ne falenderojmë Zotin çdo ditë për njerëzit të cilët na i fali që i kishim pranë për një kohë caktuar, se ne nuk jemi në këtë univers të përjetshëm. Për një periudhë të caktuar, unë e di që është e tmerrshme më pas sepse jetoj me kujtimin, por dhimbja kur kthehet në fuqi, kur kthehet në lot, në gëzim, kur kthehet në pozitivitet, është arma më e bukur për ta bërë edhe shpirtin e tij të lumtur, por edhe veten tënde.